Mirë, të nderuar teleshikues, jemi rikthyer sërish në pjesën e dytë ku do të ndalemi tashmë tek Kosova dhe Serbia. Fillimisht do ndjekim insertin dhe pas rikthehemi. Kanë kaluar plot një javë që kurse presidentja e Kosovës Vjosa Osmani nënshkroi dekretin që i jep mandat Albin Kurtit për formuar qeverinë e re, që nga ajo kohë deri më sot kreu lëvizjes vetvendosje, partia e cila doli e para në zgjedhjet parlamentare të 9 shkurtit nuk ka ndërmend asnjë hap për formimin e institucioneve të reja. Për analistin politik Agon Maliqi, kjo situatë është e çuditshme, me që në vlerësimin e tij Albin Kurti po dëshmon se nuk ka për synim krijimin e institucioneve të reja, por po kërkon të shkojnë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Në këtë situatë Maliqi beson se partitë politike duhet të votojnë një qeveri teknike, e cila do të miratonte buxhetin e vitit 2026, si dhe marrëveshjet ndërkombëtare që kanë mbetur peng. Mandatari ka plot 15 ditë kohë për të dorëzuar përbërjen e qeverisë dhe për të kërkuar miratimin e saj nga kuvendi. Qeveria e propozuar duhet siguroj të paktën 61 vota nga 120 deputet të mandatuar. Në rast se nuk arrihet kjo shumicë, presidenti Osmani ka detyrimin që brenda 10 ditësh të zhvillojë konsultime të reja me partitë dhe të vendosë për mandatarin me gjasat më të mëdha për formimin e qeverisë. Mandatari ka pastaj edhe 15 ditë të tjera për të dorëzuar përbërjen e re të kabinetit. Nëse qeveria nuk mund të formohet as pas përpjekjes së dytë, kushtetuta kërkon shpalljen e zgjedhjeve të reja brenda 40 ditësh. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe sot për diskutuar mbi këto zhvillime dhe të tjera kam të ftuar deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Isem Berisha. Zoti Berisha, ju përshëndes. Përshëndetje edhe për ju. Zoti Berisha, duke u ndalur tek inserti që sapo dëgjuam, pra janë bërë një javë ka kaluar që nga dekretimi i Kurtit, nga presidentja Vjosa Osmani dhe ende nuk kemi asnjë lëvizje konkrete pra për formimin e qeverisë. A mendoni se kjo është një strategji pra për të bërë nga njëra anë presion politik apo është një sinjal i qartë nga ana tjetër se kryeministri i Kosovës Albin Kurti synon zgjedhje të jashtëzakonshme? Tani, zgjedhja e jashtëzakonshme nuk janë synim vetëm i tij, këto janë mas gjoja po kërcënoi partitë e spektrit tjetër, duke aluduar në shumë elemente, do thotë të një fuqie të tjera politike, elektorale të tjera, mirë po zgjedhjet kanë treguar se ky ka psuar rënje. Kanë treguar edhe zgjedhjet nacionale të fundit që u majtën me 9 shkurt, sepse nga 48 deputet, 8 janë të aleatëve, domethënë ky ka rënë dikon në qenë si ishte 42%, ky ka rënë në 25% të votave, që do të thotë po lëviz shumë shpejt, një rapide drejt votave bazë të themelimit subjektit tje që nuk kalojnë 16%. Pra edhe nëse shkohen zgjedhje, ky do të sillet atë 16-22%, dhe këtë e din shumë mirë. Këtë ja treguan edhe zgjedhjet lokale përkundër një mekanizmi të keqpërdorimit të votës me shumë forma. Nuk ka arriti do thotë të fitoj përveç atyre 3 komuna periferike që janë komunat vogla, nuk arriti të ketë fitore. Tani këtu tendencat pse ky i bën të lojra dhe pse ky po mundohet të ikë bërjes së qeverisë, sa më gjatë që të mundet. I kam elaboruar disa herë, e kam thënë edhe para zgjedhjes presidentit Trump, i kam përsëritur edhe pas zgjedhjes së tij, dhe ky është zënë peng tani i vendimeve apo i marrëveshjeve ndërkombëtare, detyrimet nga cilat i ka pranuar, e detyrimet cilat janë edhe marrëveshje si tilla janë ndesh me kushtetutën e Kosovës dhe me interesat e shtetit Kosovës. Pra, në esencë e cenojnë integritetin territorial të vendit duke krijuar një autonomi politike territoriale në një tretën e territorit, por si asociacion i hapur përfshin edhe të gjitha lokacionet e objekteve religjioze dhe vendbanimeve të tjera të vogla të komunitetit serb nëpër Kosovë. Dhe ky duhet të përballet me këtë implementim. Pastaj do të përballet me statutin që ka sjell Bashkimi Evropian, e që është i shkruar në Beograd, i cili është kushtetuta e kësaj autonomie territoriale politike, dhe ku do të instalohet më njëherë Komiteti zyra për Kosovën si qeveri provizore. Ky i din mirë këto veprime që i ka bërë. E din mirë se do të përballet më njëherë me to. Prandaj po lufton me çdo kusht, o ta ndajë qeverisjen me dikë dhe ta ndajë edhe përgjegjësinë me këtë, ose të shkojnë në një qeveri provizore siç po flasin tash, por këta me një qëllim krejt tjetër. Jo në atë qeveri gjithëpërfshirës të siç kanë propozuar personalisht vetë dhe e kanë elaboruar edhe si program, edhe si kozgjatje, edhe detyra taksative, por një qeveri që këtij ja plotson atë kuadrin ligjor dhe e parafron për të ndarë përgjegjësinë ndaj
nëse trajtohet me gjuhën penale ndërkombëtare, tradhtisë që është bërë interesave të shtetit. E tash, po mundohet me çdo kusht që të ikë formimit të qeverisë dhe të ketë një qeveri ku do të bashkëndojë përgjegjësinë. Sinjalet e para të këtyre paradokseve po jepen tani me koalicione që po krijohen në nivelet lokale, pra po përqafohen në dashuri të reja politike do t'i quajmë, të cilat s'kan as parime bazë mbi të cilat ndërtohet një filozofi politike, as moral, vetëm e përshfaqin etjen për pushtet. Pra, kjo nuk është kurfar parafrimi për interesat e qytetarit as vendit, por thjesht për karriken. Pra, këta janë personat, shife, na kemi krizë të identitetit të leadershipit politik në vendit tonë, të dy partive që veç u shpërfaqen tani me këto lloj dashuriqkash politike në nivel lokal, edhe Liga Demokratike, edhe Aleanca për Arminë e Kosovës. Pra, janë liderët që Liga Demokratike, kryetari i saj ka deklaruar se nuk votojmë asgjë dhe askënd që vjen nga lëvizja vetëvendosje, se janë përcaktuar për qenë në opozitë. Dhe tani po më duket e kanë pa atë Karimi që kanë paralajmëruar prej kuar se ky do ta mbajë këtë krizë derisa ta kalojë përtej ballotazhev edhe dalin në periudhën kur duhet zgjedhet presidentin. Në fakt se nuk po paragjykoj se do të jetë kjo, por është duke zhvilluar kjo. Edhe tani në këtë lëvizje po afron karrotën tek personat që e kanë ambicien për qenë kryeministër vendit gjithmonë në koalicion me Albin Kurtin. Dhe shenjat e para të këtij degradimi ka dhënë vetë Liga Demokratike me koalicionet që përfojmojnë. Këto jo bën jashtë statutit partisë, pa dijenit partisë, to janë teori sa për të mbuluar radhën, këto nuk qëndrojnë. Se nuk mundet me vepru askush brenda një subjekti kokën vete, se ka strukturë veprimi. Mirë po tash po kthehem të shkelja e parimeve. Pra, e kanë quajtur në një periudhë vetë Kurtin e kanë quajtur rrezik kombëtar. Pastaj ky personalisht i ka ndërsjellë se ka etiketuar të dy këto parti, edhe neve, edhe gjithë spektrin politik, si produkt serb dhe rus. Pastaj e kanë quajtur ndërsjellë as prap kryetari i Aleancës që tash po bën koalicion në fushë Kosovë, e ka quajtur agjenturë serbe dhe ruse. Njëri që po ndan Kosovën, që po përplas SHBA-n, po krijon përplasje me SHBA-n, që po izolon vendin e tjera. Po edhe ky ka quajtur tradhtarë që janë bashkëndim me Vučićin dhe Beogradin. Pra, dhe për interesat vogla lokale, po i hapin derën dhe mundësinë vetvetes që subordinohen në qeverisjen qendrore. Kështu që gjitha këto shtyrje, domethënë ose mos zërim fare për atë se apo përgatitet, çka po përgatitet tjera, po tenton ta ruaj atë konfidencialitetin, të nxit kurreshtin dhe të mobilizoj edhe spektrin tjetër politik, edhe qytetarët, po edhe mediat e gjithë neve që bëjmë analiza. E tani, pse po bën këtë? A mund të krijojë një befasi ky të papritur dhe që do të stabilizoj vendin në procesin politik jo? Këtë brum që ka, me këtë do të gatuaj. Ky erdhi me ekipin e parë, që në vitin 19 kur fitoi, në vitin 20 kur e bëri ra për 52 ditë për shkak se kjo është shkel vijat e kuqe në raport me interesat e gjeostrategjinë amerikane në rajon. E mori këta 21, 25 dhe shikojeni çfarë ka sot në Kosovë. Domethënë, asgjë, asnjë zhvillim, asnjë investim, asnjë përparim, asnjë ecë përpara, përveç se regres. Edhe në ekonomi, edhe në zhvillim, edhe në infrastrukturë, edhe politikat brendshme, edhe të jashtme, atërim raportesh me BE, masa nga BE-ja, sanksione sot nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra ndërprerja e dialogut strategjik janë sanksione të pastra. Ne jemi në pozicionin e njëjtë në raport me BE-n dhe SHBA-t jemi në raport njëjtë siç është sot Putini dhe Rusia. Dhe tani këta po i hapin, ky po mundohet që të krijojë të qëndroj dhe të detyroj apo të josh përmes karroca, po për shkak të ndonjë agjende të përbashkët shife. Unë këta nuk i shoh këtu bashkëlehtësisht si rastësi që po parafrohen, edhe se pas kanë interesin kombëtar prioritet. Jo. Unë këta njerëz i shoh më shumë si janë peng një zinxhiri ndikimit që fillon që nga Soros, se presidentja janë $180,000, $160,000 është vetë kryetari i LDK-s, Albini është bursisti i Sorosit. Dhe këta janë një ekip që kanë detyrime dhe këto fillojnë nga Soros dhe kalojnë pastaj përmes agjenturave të tij, që i ka edhe në Beograd, po edhe në Tiranën tonë të tashme, edhe në Prishtinë dhe po mbajnë gjallë vetën që me i shërby interesave të huaja, po jo interesit të Kosovës. Kështu që e tham me plot kohë
Kam qenë dëshmitar I vitit dikund 23, po kur urzua ky për herë të parë dhe provoj pastaj të bënd të prapë qeveri 21-22 dhe u fut në listën e zezë, parashikoi të shpallën non grata, kishte një afat 181 ditor. Dhe ka qenë deklarata presidentes Osmani kur thot e shpëtova nga non grata. Sot Albin Kurti është non grata e heshtur dhe kjo heshtje po bëhet vetëm për të mos e poshtruar publikisht shtetin dhe qytetarët e Kosovës. Pra, këta partitë që janë po fillojnë të shfaqin këso far hipokrizisht të ofru për koalicione ku ta diune, po I japin oksigjen për mbjetesë në kurrizit të interesave të shtetit. E kjo mendoj se është një situatë kur rolin kryesor tani duhet me marrë qytetarë, sepse kjo nuk është politikë, po kjo është një lloj dorëzimi. Pra tregtia e ulët me dignitetin kombëtar dhe në këtë lloj pes do ta quaj, nuk dallohen më të majtë djathtë, ka vetëm përfshirë dhe ka të nënshstruar, cili është cili veç po dihet. Pra janë pengja e atij zinxhirit përbashkët që I dirigjon, që nga lidhjet që kanë me Sorosin e deri tek politikat, të cilat sot po hetohen në SBA, hapur po flet presidenti Trump për hetimin e ndikimit të politikave, dhe unë besoj se Kosova më spaku ka nevojë për këtë lloj dashurie politike, edhe ka nevojë, është jetike, që sot ketë një katarsis politik, një katarsis kombëtar për të shpëtuar një herë mirë nga kjo strukturë. Unë s'po predikoj këtu të ketë në luftë apo ku ta diun civile apo çfarë pretendon Albin Kurti dhe pozicionon ta çoj popullin në drejtim, por një bashkim për të mbrojtur dignitetin e shtetit dhe aleancën që e kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk ka më kohë kompromisesh. Ajo kohë ka mbaruar me Kurtin, është provuar tash sa vite. Kanë provuar amerikanët nga politikat nga më të ndryshmet për ta shpëtuar situatën në emër të Kosovës, duke paralajmëruar se po shkelet demokracia, po devijohet kursi I demokracisë dhe këta kanë quajtur si interferim në politikën e brendshme. Imagjino referohem deklaratës së presidentes vendit, ne jemi shtet sovran dhe marrim vendime sovrane në raport me kënd, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, po shihet se kjo klasë politike gjithë këto vite lëri nuk po reformohet dhe unë mendoj se është populli ai që duhet ta reformojë këto me votë, edhe me një lloj mos dëgjueshmërie qytetare apo një refuzim total çdo mashtrimi të ri politik që po pretendohet të bëhet tash me formimin gjatë të qeverisë Kurti 3. Pra duhet të kthehemi tek parimet e shnosha me të cilat është ndërtuar demokracia e Kosovës me asistencën direkte të Shtetit Bashkuar të Amerikës edhe vendet demokratike të Evropë dhe në misitë përhershme që kemi ruajtur me SBA duke respektuar gjithmonë ndershmërinë politike. E qartë, zoti Berisha, shumë të tjerë sugjerojnë edhe krijimin e një qeverie teknike, pra sigurisht për të miratuar buxhetin.